Bashkëpunëtorin e përgjithshëm, vendosëm të bëjmë një mbledhje të gjitha agjensive legislatuese në kuadër të bashkëpunimit, koordinimit dhe forcimit të luftës kundër krimit ekonomiko-financiar. Ne besojmë që lufta kundër pastrimit paras, pasurive të botës krimit, aseteve kriminale, korrupsionit dhe pasurive të pajustifikuara është një prioritet madhor për institucionet tona dhe sigurisht për qytetarët. Bashkëpunimi ndërmjet institucioneve rregullohet deri më sot nga një memorandum që deri diku ka nevojë për të ripar për sa kohë daton disa vite më përpara, por gjithashtu edhe sepse kërkohet një ritëm i ri në kuadër të kësaj lufte. Kështu që vendosëm që një grupi përbashkët punë ndërmjet gjitha agjensive të marrin në rishikim instrumentet e bashkëpunimit, memorandumin nga njëra anë dhe ndryshimet potenciale në kuadrin ligjor nga ana tjetër, siç vendosëm që të gjitha agjensitë ligjzbatuese të raportojnë mbi baza mujore hetimet e përbashkëta në kuadër të luftës kundër krimit ekonomik dhe financiar, pastrimit paras dhe për të kulmuar, dhe ajo ditë do vi shumë shpejt, në hetimin e pasurive të pajustifikuara. Ne jemi shumë vendosur që bota e krimit të mos i gëzojë paratë që ka fituar nga aktiviteti kriminal. Dhe kjo unë besoj, pra ndjekja e paratë spalishme, është goditje më e rëndë që duhet t'i japim botës krimit.